Meqë jemi te kreditet, unë që të i kam të shkru në dhe vargje, që për ty kanë kuptim të dyfisht. Sërish vjen Marsi, sërish vjen Stina, trënët dhe gjallët bëhen tokë. Vesa shi nuk duron lëndina, Bërëria burëria nuk s'duron duron lëtë. letë. Po e them me qëllim të caktum që ka peshë të dyfisht për ju, për arsye se autori këtyre vargjeve është baba juaj. Adem Gashi i Ndjerë. Qysh të banë me uni fakti se vargje që janë i din gjithë njerës, kudo që janë shqiptartë, i din i këndojnë edhe i kanë një farë lëj kushtërimi u dhe rëfysi. E para mendoj që kjo është kontributi që familja e Shori ka bo. E para është kjo. Në më thonë, ata kanë do mundësi edhe për edhe me pos mundësi me shkru për e zitë mira. Se si kur veprat mësë ishte nivellit tyne, qëfar dhe vargu s'kish me konë qa që i fëqeshëm. Që më rita e pari shkën atyne dhe sakrificës tyne të madhe, Absolutisht. masnej ku është me pos fatin që këtu vargje me dalë për babi tem, e unë me konë djali tina, dhe më unë e realisht e marë kreditin e ketë kësaj falë. Nëse babi është dashtë me shkri tru, po thëmë kushtimisht, për me i thurë këto vargje, unë e kreditin e tyne e marë falë. Dhe më thëmë, tu i ka po babi em, dhe i marë një falë meritë. Po veç bjen edhe një lloj Edhe borra dhe një mbi lloj, ty edhe një lloj mandej. përgjësie. Një lloj përgjegjësie, Po, bëj më e madhe se te na tjert që edhe na tjert i morëm si kredite kështu gratis nga gratis. njerë. Po, është të vërtet, dhe më thonë, po, jam vargje që për me më emocionojnë shumë, dhe në mira është që djetë për kanë kënu, nuk për me në të kërku nëmni, as jashore, as edhe mjashore, gjatë krejtë kongës së rishvinë marësi. Po, pra po thonë, për shkak të vejpres të modë të tyne, nuk ka nevojnë për me nëmnat. Nëse folim për qëtë nivel të sakrifice, djetë për kanë për referohet. E kanë shkru emrin e tyre ata me E sakrificën e kanë tyre. shkruar me tyre me sakrificë. Dhe më thonë, automatikisht këtu sakrificë për liri, nuk kush bën sakrificë për lirinë, a dim kush bën, s'ka nevojë me thonë jashtë për kozit. Është e ka Është patentu, sinonimi i e kanë asaj. patentu kët, e kanë privatizuar kët sakrificë, sepse e kanë bërë atë veprën. Është për kozin, unë e kam picked up një nën poezive Bobi Kufur për kozin. Ka një poezi për kozin, tash nuk e di për parafrazoj parafrazisht. Thotë është një fshat atje i thjesht ndrenit, si këtë fshat atje. Ka një shkollë, ka një kështu, ka një xhami, ka Ti kaq shtëpia, ka përshkru. kështu, totalisht i njëjtë si këtë fshat atje, deri të bëhet fortuna. Deri të vjen fortuna e stuhia, atë nuk është fshat i zakonshëm. Ai fshat bën epopej. Edhe bile bile edhe për prekazin, ku të shkojnë njerëz të njohin veç lagjën e Ashorit. Pa shku te Kodralit, pa shku te Delijait, pa shku te Ametajt, ku janë kullat e veprave dhe sakrificave, njerëzve ndër vite, të më thonë, ndër vite, Do janë brezat të ndryshëm brezat e gjenerata ton tona që i bajnë, apëtin, të më thonë, që edhe nuk bëhen. është rastësisht me kje punë. Ata vinë, nëse është ta me Delia, babgjyshi ka luftu për Mazem Galicën, baba i ka luftu me Shaban Polluzhën, këvet ka luftu, dhe më tre breza luft për liria, apëtin. E mandej e kemi edhe atë betimin e famshëm të komandantit Ka Adem legjendar Jashari që ka me Tevari marrë, i është, Tajrmejes. po edhe kongën Tahir Meje ka shumë babi. Edhe Edhe kongën për Tahir Meje. ai tekst është Po edhe në frazën dhe bashkë tre burra vinë të këvarri, një be ban Adem Jashari, veç kjo rrugë, veç kjo shteg, që lirin opë me flamur, dhe mon hop mundësin, dhe më thonë hopat që kanë ardhë, unë menoj që jashta pjesës heroike që është te për e vlefshë, edukimin për breza që du të me marrë, dhe më thonë, ju në dyku me kuptu që shëshëria është më nësesh me se individi. Po Dërnica rëdha e me ka që gjithë, tonë, të... na po flasim për atë pjesën ku po e vlerësojmë krejtë që ka bo në histori Drenica. Pa, vërtetë. Me gjithat është e dhimshme, po është shumë e vërtet që Drenica stigmatizohen. Po. Edhe pse duhet me ndodhë kjo? Në një shoqni, që jemi një shoqni e vogël, bre na njemi krejt në mes veti, nuk jemi që kemi një divergjencë të madhe për mi bo që të dalime. Qërë për, unë e urej në bazë, e urej viktimizimin edhe kam qef me shpërnda. Nuk është vitër një që përgjësirë plët zona,
Edhe për shembull Llapi ka bërë sakrificat moja, edhe ata Po, e e përjetojnë të s'diskutohet, njëjtën. nëse e shohim Apo si, them si territori, si gjeografi, nuk ka po pjesë që nuk e shpesh ka dhënë kontributin e vet. ndodh, domethënë se kjo nuk e di pse kjo pse është Kipri, nuk e di kërë pse kapëm lokalizma që janë Po, da shumë përpambetën jemi në vend i botë, vogël, nuk është kanë, po shumë do jenë vend i provinciale. vogël edhe domethënë ata vet kur është bë kanë bë unifikimin. Një pikë në Podi, një pikë në Lap, një pikë në Dogagjë, një pikë në Namurov, u dosht me u bo pikat për me njësa dhe ka njësë vetë, nuk e di pëse na kemi nevoj me i do, apo dhe në, realisht, edhe kur flasëm për zona, flasëm për ata që duhet. Njerë një fëllëshëm për këtë punën e luftës edhe, s'po e referaj me emën për arsye, po një njeri që ka marrë pjesë shumë, tha, Prishtina ka ronë për vem luftë, jo Prishtina litë, ti me Po qartë, jo vend. Prishtina si Prishtina region. si krye qendër, realisht krye qendrat e ka nisë, në Kroaci e ka nisë Zagrepi, në Sarajeva e ka nisë Në në Bosnë. Bosnje, reagimin, luftën, apëtën. Edhe në Kosovë s'ka ndodhë kjo, e ka nisë provinca, e ka nisë fshati, që ta e ka nisë, këtë bëte, kështu që, unë mënej që ka arsye, ose kam pas një vizion ndryshe njës që do dosh me nisë Drenicë, në Prishtinë se ka nisë, kam pasur një vizion ndryshe, është e kuptueshme, po të paktën tash ju më sigmatizova ato vana se s'ka sens.